vrapem për kilometra të tëra. Bën edhe shumë ushtrime tjera fizike. Gjuajtje me armë e orientim në përmjet koordinatave. Këto ishin ndër sfidat e shumëta që ushtarët e Forcës së Sigurisë së Kosovës duhet i kalonin, kur rival në këto e disiplina tjera, ata kishin edhe ushtarët nga Britania, Turqia, Kroacia, Macedonia, Shqipria, Belgjika e Kanadaja. E në këtë garë që organizohet për herë të parë në këtë format, ku garojnë edhe ushtarët e nacionaliteteve tjera, më i miri doli kosovari Rafet Gashi. Këtë hitë fundi çmimin ja dorëzoi vetë komandanti Forcës së Sigurisë, Raman Rama. Ka qenë vështirë, ti jesh përkra gjithë këtyre ndërkombëtarëve, madje që është pak vështirë, por me punë arrihet gjithçka. Në këtë garë gojja të fortë që u zhvillua nga 24 deri më 27 prill, vendin e dytë fitoi kroati Ivo Basic, ndërsa të tretin e rrëmbeu Besnik Nebihu. Sa jo nuk ishte e lehtë, e tha edhe fituesi nga Kroacia. Ka marr pjesë në shumë gara, por kjo e këtij lloji ishte vërtet e vështirë. Kërkonte përqendrim të madh dhe që të tregosh rezultate në shumë disiplina. Konkurencën e fortë në këtë shërbim konfirmuan edhe prorët që e mbikëqyrën atë. Në këtë garë kemi parë ushtarë të dalluar në fusha të ndryshme. Për shembull, dikush është ekspert në gjuajtje me armë, dikush ka potencial superior të përgatitjes fizike, dikush është më i sakët në navigim dhe dikush ka shkatësi më të mëdha për vëzhgim. Por që shërbime të tilla duhet të vazhdojnë të organizohen, e tha edhe vetë komandanti FSK-s. Ky bashkëpunim duhet të thellohet, të punojmë më shumë së bashku që të arrijmë ndërveprueshmërinë dhe besimin e ndërsjellë për të vepruar bashkë në të ardhmen. Me këtë rast të gjithë pjesëmarrësit u shpërblyen me certifikata, ndërsa u zgjodhi edhe më i miri në nivel vendi. Këtë epitet e mori pjesëtari i njësisë reagimit të shpejt, Binak Pudrim Çaka. Ky fundi tha se një sukses i tillë nuk ishte i lehtë. Për më kanë pjesëtari më i mirë në FSK, është sfidë e bukur e madhe, duhet me vite më përgatit. Në garën ushtari më i mirë i FSK-s për vitin 2017, ka ngaruar gjithsej 21 pjesëtar, ndërsa në kuadër të garës ndërkombëtare, Kosova dhe të gjitha vendet pjesëmarrëse garuan me nga 2 pjesëtarë.